Me shumë kënaqësi tani ju prezantojmë dy të ftuarat tona në këtë pjesë të fundit. Klea Çutra, një prej tyre, është këngëtare Ren Mosh, po e kemi njohur për zërin e mirë kur spikati në The Voice Kids në vitin 2018. 18 vjeçë tani, edhe shumë e talentuar, sidomos kohët e fundit, ka postuar në rrjetet sociale një këngë duke interpretuar me kitarë, por jo vetëm, me një të ftuar speciale siç është gjyshja e saj 89 vjeçare, pikërisht të këngë. Me të drejtë është bërë virale si video, sepse është shumë e bukur që është dy breza, gjyshe dhe mbes, tek këndojnë këtë këngë. Dhe duke që po kënaqen shumë. Nuk i lëm të presin më gjatë, sepse i kemi në Skype Klea dhe gjyshja e saj artiste, duhet thënë Fitnetja, zonja Fitnete. Mirëmëngjes. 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 Të bukura jeni të dyja këtë mëngjes. Tani, ti Klea, nuk do mërzitesh të përshëndesim pak gjyshen të parën, se duam edhe të dim se si është ajo me shëndet, duke konsideruar që për pak ditë ose për pak muaj, nuk jam e sigur për ditëlindjen e saj, bën plot 90 vjeç. Patjetër, patjetër, as që bëhet fjalë që nuk do mërzitem, ajo fundi është gjyshja ime. Si dritë dielli moj, e paç me jetë gjatë. Në Nafitnete. Mirëmëngjes në Nafitnete. Kur e ke ditëlindjen? Ditëlindjen kur e ke? Në fakt ditëlindja i kaloi në shkurt, domethënë sa bëri? Ajo i mbushi 89, domethënë është futur për 90. E kuptova. Që vitin tjetër feston 90 vjetorin. Po. Sa mirë. Tani gjyshe Fitnetja, ja ke shpjeguar Klea që është bërë virale me këtë bashkëpunimin tënd në Xhamadani ku i si gjaku. Një këngë shumë e bukur, po akoma më bukur e kënduar nga ju me kitarën. Si lindi e gjitha gjëja? Gjitha nisi spontanisht, do me thënë realisht unë rrit të unë dhëmë të gjyshja, nga që unë këtu jam rritur, edhe duke ndenjë këshu me kitarën, do njerë bëjmë me dajat me këto, nga që jam, unë jam rritur realisht në një familje me muzikë, që është fryma e muzikës, edhe isha duke kënduar dhe e shok që përkëndot edhe gjyshja nga pas, edhe i te motrës thashtë të lutem, na e bëj një video dhe se duhet dërgoj në grup të family group, do me thënë, të grupi familjes. Që ti përshëndes gjithë, nga që gjithë fëmit gjysha i ka largë, dajat, tezet, edhe ju aqoj ato shumë lumturua, në fakt u gëzoa me që edhe gjysha është mirë me shëndet, se kohët e fundit ka pas dhe probleme pak, por shqyqyrë të tani është mirë, si kohëra mollës, edhe gjithë lindi spontanisht, dhe me thënë, pas taj unë e shpëndava realisht e close friends në story në Instagram. Edhe kur e shpërndava aty gjithë që ishin, domethënë si kisha parë asnjëherë close friends at aq aktiv. Domethënë gjithë që shkonin, "Wow, pse se nxjer, po kjo është gjëja më e ëmbël që kemi parë kështu ashtu." Okej, okay, tash vendosa ta nxjer. Dhe realisht u habita, shkoi viral. Klea, dëgjoj, është një ndër videot më të bukura që kam parë në prej kohësh, edhe me thënë të drejtën, faleminderit shumë që me gjyshen tënde si diell, në anëtore ne të tjerëve mallin e gjysheve tona që nuk i kemë më fatkesish, kështu që bëj sa më shumë video tjetë mundur. Pa tjetër, faleminderit. Po, dëgjo, si e priti gjyshja kur i thej që, o nëna, dëgjo, je bërë virale, je bërë e famshme, njerëzit e kam pëlqyer shumë këngën tonë. Realisht ka një batut, kështu që un kur ja thash gjyses, nuk ja thash kështu që o nëna je bërë famshme, po i thash o nëna moj, thash je bërë famshme në pleqni moj, të bona të famshme, thash. Qa tha? Ja uli kokën, si që bëndë tani. Gjysha që më pa, tha, qa thumi? Thashur, e di video thash që e ndzore, e kam pa gjithë.
Ta qatë të gjithë edhe gjëja e parë që i shkojnë në mendje është goca që ka në Amerikë, ta e ka parë ta dhe ta Iria? Dhe unë që i thash po, fati, ore e kam parë ta është gjithë, dhe gjithë kam përqyë, thash, më harun mu fare, thash, ty të... Dëgjoj Klea, nëse nën Fitnetja nuk na dëgjon mirë, të lutem ripërsërit pyetjen, se edhe lidhjet me Skype e kanë këtë gjë, po. Nëna Fitnete ke kënd... ka problem, më fal që të ndërprova. E ka problem dialekti, nga që pati është moshë e vjetër, edhe nga që dialekt gjysha flet dialekt Dibran, domethënë. Edhe prandaj ta bëj çiksi translate këtë. Po, okay. Dëgjoj. Un nuk di, mua nuk më fale se un jam gjysmë Dibran, mama ime është nga Dibra, po do e flisja, ama më nuk di fix dialektin. Po çnse ka ja ku je ti? Okay. Nën Fitnete ke kënduar kur ke qenë më e re? Ke kënduar ana kur ke qenë më e re? Po, se kum par babën me çeteli. Ah, okay. E ka pas gjyshin, domethënë çi bie, babën e ka babajnë pas saj. Stërgjyshi jot. Gjyshi, stërgjyshi po, i ka rënë çifte lis, si dhe gjyshi ato që unë i kam rënë kaluat me dajre. Def thot? Def i bie, më duket def i thon kosovare, po dajre di branche. Fa, okay. Kështu që është domethënë pjesë e familjes madhe muzikantëve që jeni dhe ju. Keni çfarë xhirimesh të tjera bëni? Domethënë çfarë pëlqen më shumë të këndoni? Ka ndonjë këngë tjetër që do ta xhirosh? Po, nuk e di, ndoshta, do me thënë, nuk e di, aqë shumë këngë këndojmë, saj që s'po më vjetën, po kënga e preferuar e gjyshes, si mund t'jetë ndryshe, vetëm se Ajrin Dim Pasha. Të gjota. Pa pak vështirë aty. Që si qeshtë, nuk naqë. Jeni futën të rritur të vështirë. Që si qeshtë, nuk naqë. Dhe gjo, po, ti ke qëndruar me nën Fitnetën gjithë pjesë periudës që prej karantinës e deri tani, në pandemi? Jo, realisht, ne kemi banesën afër, domethënë okay. Dibra fundi është qytet i vogël, kështu që e kemi afër dhe prandaj po mund të them që po, domethënë pak a shumë po. Gjithë kemi qëndruar këtu bashkë, kështu që me një merak dhe... gjithkohës ori përmendi ata që për fatkeq gjyshet apo gjyshrit nuk i kanë më, po edhe ata që i kanë me një siklet madh për t'i takuar rrallë, po edhe ato pak herë kur mund shkosh se ke kaluar Covidin. Merak se mos i transmetosh edhe në gjithë këtë vit që kemi lënë pas një mall i jashtëzakonshëm për të kuptuar dhe ne. Dhe ti je një dëshmitare edhe treguese e qartë e faktit që ndonjëherë disa gjëra kur privohemi prej tyre, kuptim se sa shumë të rëndësishme janë për ne, siç është dashuria dhe të qëndruarit edhe afër me këtë brez që shumë kënd prej nesh mund ta ketë rritur. Patjetër, jam plotësisht dakord. Unë njohë edhe shumë shoqe që kanë, do me thënë që nuk i takojnë të unë gjyshërit për shkak të kësaj që realisht kam pasur frikë edhe unë, sepse fundja gjyshja ime, si që thash, para pak kosh, nuk ka qenë shumë mirë me shëndet edhe pati të ndërhyrje në zemër, edhe të shi ekziston ajo frika, falenderit, ekziston të ajo frika që o bobo, do me thënë me sa në gjojmë, na u fut frika këshu edhe mundoshim që mos jemi shumë afër në kontakt, si nga që ne dalim, e kupton edhe kjo ishte. Po, shqyr, thot, deri tani, është mirë. Mirë, kjo ka rëndësi. Klea, kurioze jam të di, pse vendoset që të këndonit e gjironit pikërisht Gjamadani, kush si Gjaku? Është një këngë që edhe gjysha e pëlqen, po sa dubla keni bërë, apo me të parën goditën në shenjë? asë një dubel. është ashtu, first take, first shot, që thot, do me thënë, është gjithmonë më e bukur, a mbeso. Po për zotin, ajo është më e bukur, do me thënë spontane, nëse nuk e din që ose në gjoni, po në video është edhe zëri mami që thot ashtu. Sufleria. Po, dëgjohet. Gjyshja nuk po, do me thënë, nuk po i vini fjalët, dhe po këndon të tjera shëtë e mami që i thot nga këti, për se vdaj. Gjesh kur e pash video pastaj dhe i thash mama, po pse fole ti me? Po pse mami, mos ishte pak personazh ti kjo video që u bë kaq e famshme? E pra. Të lutem. I takon. Ndërkohë, çfarë këshillash ti jep ty gjyshja, na trego pak. Po e lej ta thot gjyshja këtë nga që e thot branche. Gjyshja, nana, kur dalë unë para se të dalë në skenë, për shembull. Që më thot ti para se të dalë në skenë? Më thëm, shpirti në në shpirt. Lofte në në shpirt.
Sukses, Enën. Sa e mirë. Dëgjoj, e qeshur si ç'është. E qeshur si ç'është, ashtu ka edhe gojen e ëmbël. A është kjo dalja e parë televizive për gjyshen? Po, mund të them po, hera e parë. Hera e parë. Dhe po e përballon shumë mirë. Ne do donim shumë të kishim në studio, do ishte idealja, po... Po, varë si keni planet për të bërë video të tjera, për shumë, do bërë një video të tjera. Se mbetet për të diskutuar kjo? Besoj se po, nuk e di, do shohim tani, se aq shumë komente kisha sa që po thoni, Klea, duam një projekt me nënën. Thash, okej. Okay. Një projekt me nënën që vini e këndoni në studio live, si me ndonë? Nuk e di sa mund të realizohet kjo, do e donim shumë në fakt. Ne po e hedhim njerëz si diskutim. Unë po bësha egoiste, thashta përqafoj një herë në fitnetën se është aq e mirë. Oh, e përqafoj unë për ty. Ashtu. Si drit. Po të mos harrojmë se marrim shkas nga nën fitnetja, që jashtëzakonisht e buqeshur, edhe duket sa e mirë është për një pjesë të brezit të gjyshërve që na që ndjekin Wake Up-in. Për shembull, nëna ime flet me televizorin se me idenë që më sheh kur dalun edhe fillon të komunikon me ty. Dhe kur e takoj më thotë që ti s'më kthen përgjigje, thotë në televizor, por gjithmonë të flas. Jazzik. Dhe është shumë është shumë e mirë, dhe gjithkohës edhe një lloj të paktën për ne që dalim në ekran, edhe një lloj çmalli në gjithë situatë, po sigurisht unë përpiqem të shkoj sa herë ka mundësi. Tani zoti ka dashur që unë nuk i kam infektuar kur unë e kalova Covidin. Dhe... Pa e ditur ende, ne bëm një vizit atje, po fatmirësisht, kjo për të bërë një thirrje, për të pasur kujdes për brezin, po jo vetëm për të pasur kujdes të largohemi edhe të mos infektojmë, po të gjejmë mënyrën e duhur edhe të sigurt për të qëndruar pranë, si shti Klea ke bërë, jo vetëm duke ndenjur me gjyshen e shtëpi, por edhe duke kënduar. Kam përshtymin është emocioni jashtëzakonshëm edhe për nën fitnetën. O Klea, a mendon se mund të shkoj deri në fund egoizmi tim duke kërkuar që për shembull ti dhe në fitnetja tani na këndoni ndonjë kështu copës të vogël. Ku di unë? Do ishte kënaqësi. Nëse nuk... ajo do edhe Hajredin Pashën më. Po na na. Do ta këndojmë Hajredin Pashën apo do ndonjë këngë tjetër? Hajredini, Hajredini deri në Hajredini. Jemi gati. Do me thënë ti ke mësuar që ta luash edhe në kitar Hajredinin. Tjetër të shi. Je mbesa më dinjitoze dhe krenare kam përshtypjen për nënën. Po tjetër. Asë që diskutohet. Na. E mba në tekstin? Në redinë ndi? Hajde. Hajde. Hajde, dini pasha. Hedhur, shumë bukur. Ne në fitnete të lumtë goja edhe mendja
Edhe zemra. Edhe kjo kënga është e vështirë. Faleminderit shumë. Je gjyshja më e mirë që kemi parë ndonjëherë në ekran. Faleminderit shumë. Tani me fat Klea që ka nën fitneten, po me fat edhe nën fitnete që ka një mbes të talentuar që i mundson çdo lloj këngë bam bam me kitar, je në rregull. Klea të lumt. Faleminderit. Klea ti me mësimin online besoj. Po. Okej. Okay. Sukses. Yeah. Sukses. Me mërzitur. Ke nevojë me gjithë proces të vështirë. Klea dëgjoj përpara se të na ikësh, sigurisht që e gjithë vëmendja sot shkoi për gjyshen, por ne duam ndihmë edhe çfarë ndodh me ty edhe karrierën tënde muzikore. Patjetër. Si për. Ke ndonjë plan, ke menduar ndonjë këngë? Nuk e di, realisht, tani për tani, nga që jemi asë sandej, asë këtej me shkollën, them drejtë njo, ende, të më thënë, thjesht më po merë me këtë punën e coverave, nga që jam dhe në shpi dhe atë po bëj, por ende jo, ende diçka konkrete jo. Ke gjithë jetën përpara për të nxjerrë këngë. Ke kosta të duash. Shijo këtë moment, meri më të mirën, pranë familjes tënde, edhe shëndetin rrath parë. Ju përqafojmë nga Tirana. Edhe faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne për na zbukuruar ditën. Faleminderit Klea dhe faleminderit Nëna Fitnete. Faleminderit. Shëndet. Shëndet. Shumë të kënaqur që ishim pjesë. Jemi ne më të kënaqur se ju, kështu që po vazhdojmë të shijojmë këtë emocion e bukur që na e solli në studio dhe jam e sigurt çdo Shqipëri, çdo familje shqiptare që na ka ndjekur këtë mëngjes. Gjithë të mirat. Mirupafshim ditë të bukur. Mirupafshim edhe ju. Mirupafshim. Shkojmë shpejt edhe tek studio kryesor të Urban Radios. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Çfarë do të ketë premtia sot? E premtia erotike. Do flasim për blogerët dhe në fakt edhe kujt ja besoj make-upin, se ne gocat e kemi shumë problem këtu punën e make-upit. Kështu që kemi bërë një përballje në rrjetet sociale dhe pastaj do ta ballafaqojmë këtu në studio. Okej. Duke ftuar blogerë vërtet të njohura, që nuk besoj që kanë nevojë ta themi se janë të afirmuara, kanë ai shumë ndjekës sa që ndjekës i besojnë edhe që i dëgjojnë këshillat e tyre. Kështu që do të kemi Sara Berishën, do të kemi Reganën, e cila ka dhe një linë të vetën, Estela Uikën, gjithashtu, kështu që qëndroni me ne nga ora 10 deri në 13. Dhe me qënë se mu dha rasti, përshëndes dhe gjyshen time, se u emocionova pak. Oh, sa qef. Kur pashë intervjistën tuaj. I përshëndesim të gjitha gjyshe, që janë si drita edhe i duan fort. Goca ja ka lëshi bukur sot edhe fundjavë të bukur. Fundjavë të bukur edhe ju, miq që në ndoqet dhe i tani, pa që një dit të këndshme. Kaq, shëndetin. Fundjavë të bukur, ditë të këndshme, ju presim të hënën edhe mos harroni, ju duam shumë. Shihemi javën tjetër.